Edhe sot jemi në Troç dhe tashmë, kur kanë kaluar shumë emisione, sa u bënita? E diti? 7 emisione. Dhe shikoni sa mirë i kanë numëruar? Në këto 7 emisione pra është krijuar si themi një lloj tradite. Tashmë ju të gjithë e dini që ne kemi lajmet, që fëmijët i përgatisin me shumë kujdes. Kemi të ftuarin që duhet patjetër të ulet dhe të flas Troç, kronikën speciale, minutazhin sportiv dhe të gjitha këto do të jenë edhe sot. Prandaj, unë them të mos humbim shumë kohë. Por përpara se të ndjekim lajmet, kam dëshirë të pyes jetën për diçka, sepse na ka sjell diçka të veçantë sot ajo në lajme, ëh? Po, un kam sjellur kronikën për fshatin. Për fshatin? E në cilin fshat ishe ti? Unë isha në fshatin Shënkoll. Ku është ky fshati? Ky i bie në rrethin e Lezhës. Ky fshati që i bie në rrethin e Lezhës. Pse shkon ti aty te ky fshati? Ke në një lidhje kështu me fshatin apo shkove këtë herë rastësisht? Kam disa kushuri, të mitë dhe të babait. Të pëlqen të shkosh? Po. Çfarë të pëlqen më shumë në fshat? Më shumë më pëlqen bujqësia dhe shumë gjëra të tjera. Për shembull, në një gjë ajo që po më thoshe pak më përpara që vdes ti për to? Kush janë? Lakra. Lakra ti pëlqen, por të gjitha këto do t'i ndiqni më pas në lajme në kronikën e jetës. Na njola, jam dhe unë këtu. E të mos mungoje ti, po çfarë po bën aty mbrapa? Unë jam dhe aty bëj një surprizë, po. Ja, nuk besoj se e kuptuat shumë. Me një çik përpjekje. Mungesën time, por tani duhet të ikë se kam lajme ti ka na njolla mirë pafshë. Ah, sepse sot jeta, lajmet janë me Rominën dhe Manuelin. Do i ndjekim bashkë, si thua. Po. Rrim këtu, shojmë lajmet. Mirë broma, unë që Romina Rudaj. Kurse unë, Manuel Shameti. Ti Romina, a ty këndër më të rish? Tani për tani, po, më va, të shojmë e të bërë. Po, jo, rreth 500 fëmijë. Dhe kemi të quar që nga vaksinimi mund të dilnin dhe disa shqecima. Keni pasur aset të tila? Keni pasur një shqecim që mund të thuash që i avlem për ta përmëndur. Kjera të vogla. Më të e për është aji mendimi që do më dhëmbje do të kushe disë që mund të më gjej mua pa prindin afer për moshat që kanë qërë në shkollë. Nuk keni asin problem. Dhe këtu? Pasur rastet që kanë qenë me probleme, për shumë nga reakcionet nga antibiotikët që kanë pas frikë t'i bëjnë në përshkolla, i kanë bërë këtu tek ne. Kryesisht në gjimnaze janë mosha 15 deri në 16 vjeç, ju keni shkuar të vaksinoni atje në zonës? Kanë ardhur këtu të gjithë moshat 15 vjeçar. Ju konkretisht vetë keni dërguar mjek? Mjeku i shkollës që është i ka dërguar në konsultore. Neve ekipe për një vjet që janë në përshkollat gjimnazet, jo. Një përse janë në një pikë tjetër ambulatore. Ka pro fëmi që qajnë, por që vaksinën e bëjnë ama. Në morë, për qa do bësh këtu ti me të edhe? Për qa të abami do bësh këtu? Vaksinë! Vaksinë! Dini që do të abësh vaksinë që të mos ure sa së një. Ishin dhe dje në vaksinë. Ishin dhe dje, po pëse nuk e përre dje vaksinën? Pëse nuk e përre dje vaksinën? Kite, kite, mëre! Edhe ti e di shikun nuk ka drita nuk bëhe vaksina? Po. Tani, tani kërtik? Jo. Tani, të shokim se si do t'a bësh vaksinë, mirë? Nuk të dëmë fare. Që do t'bëte? Dora! Do t'a bësh të dora të kush do t'a bësh? Të cilë dora do t'a bësh, mami? Të kjo? Hajde, do bësh të rinë? Vizori, mos t'a bjeti me qikletë. Hajde hapim, të hapim bashkëtër? Për. Hajde të ta nga vëmi që vaksinën eve, që të mos muremi asë njëra, apo jetër jo. Shëpo? Po. Bravo. Në të mbajnë një. Ja. Të një më thuajnë që kje në kopësht? Po. Në që, sa vjetë që je? Në kutere. Në dhe një bep tjetër për... Me sa duket pas kemi pasur këmën e mbarë, sepse erdhën dhe dritat. Apo jo. Po, ka qenë një ditë goxha e ngarkuar, ka qenë dita e fundit e vaksinimit, kundër vaksinët, kundër frut dhe rubeolës. Me gjitha të shkollat kanë përfunduar, edhe këtu në konsultor, duket që janë vetëm fëmijët me arsye, që kanë qenë të smur, dhe njerëzit nxitojnë kush kanë vetë pa bërë. Sa është numri i saktit vaksinuarve deri sot?
numri i sakt i vaksinimit rubeolës dhe frutit, gjithsej në konsultore janë bërë 2400, në shkolla 4600, gjithsej, dhe me thënë, 2800, gjithsej, këtu në konsultore 2800, ngelen 4600. Dhe me qenë se sonte është dita e fundit e vaksinimeve, do të vazhdoj kjo, sepse, si që tha dhe ju, ka dhe disa të cilët kanë mbetu pa vaksinuar. Mbeten dhe fëmijët pa vaksinuar për arsye të ndryshme, shëndetësore, për shkak që kanë kaluar një viroz gripi, ose arsye të tjera që nuk i përmbahen asaj të vaksinimit, ne do të vazhdojmë, por jo si fushat, sigurisht, po do të vazhdojmë ato që kanë ngelur, se nuk do të... Nuk ngelet fëmi pa vaksinuar, asnjë fëmi. Deri kur do të vazhdoj saktësisht, mund të na thoni? Doni saktësisht derisa të mbaroj vaksina. Ku të kemi dhe do më thonë, deri në fundit të vaksinimit, neve do vazhdojmë. Do të kalim tani një tjetër kronik. Do të flasim për shkollën në Kosova. Për gjendjen e mjerueshme mund të themi, në të cilën ndodhet ajo. Në fakt, pamje që të dy ofrojmë nuk ka nevojë për koment, por ama Ana ka treguar diçka. Le ta ndjekim. E ndërtuar që në vitin 1939, shkolla ushtrimore e ciklit të ulët Kosova paraqitet përpara kamerës sonë. Pasi gjetëm Chelsea-n, për të cilën na ndihmoi Xhaxhi Shabani, ne gjetëm këtë gjendje në ambientet e brendshme të saj. Nxënësit e shkollës Kosova janë larguar para 2 vjetësh nga kjo shkollë, pasi kjo e fundit u quajt e pabanueshme nga drejtoria arsimore. Punonësit e shkollës në asigurojnë se përveç rënjes së tavanit, ambientet e klasave u lanë të sistemuara dhe të pastra, dhe shkolla Kosova e ruante pamjen e një shkolle. Pas vogëlushve të Kosovës, për një vit, këtu bën mësim gjimnazistët e natës dhe pas ikjes së tyre, kjo shkollë rezulton kështu. Këto pamje të bëjnë të dyshosh nëse këta nxënës kanë bërë ose jo vetëm mësim këtu. Megjithatë mund të themi se edhe ata ikën, dhe presim vogëlushët të kthehen këtu, por edhe kjo s'ka për të ndodhur. Në fund që kjo shkollë të rregullohet për ta, u është premtuar në këtë gjendje me pak pastrim studentëve të natës së dekës mekanik. Unë nuk e di nëse mund të rendis fakte të tjera jo të mira. Kjo shkollë që u ka takuar për gati 60 vite me radhë nxënësve nga 6 deri 10 vjeçar, po pritet po përcjell në këtë gjendje nxënës nga më të çuditshmit. Nuk mund të shprehem ndryshe për ata që e kanë kavandisur në këtë gjendje. Kur të të kthehen nxënësit e vërtetë të Kosovës këtu, kur kjo godinë do të marrë pamje shkolle, është mirë që dikush të përgjigjet për këto pyetje. Ti Manuel, sa orë në ditë shoh televizor? Unë për shembull shoh 1 orë gjysmë. Si e llogariti? Po ja, unë shoh 3 lloj katorësh të ndryshme, me nga gjysë orë zgjatje secila. Kurse unë shoh emisione sportive të cilat zgjasin rreth 1 orë gjysmë. O, ti Manuele, me mamin ose me babin. Me mamin më mirë, sepse janë emision sportive. Këndi një krypje? Do një erë po, sepse kur bëjmë mësimet, unë baj dhe televizorin hapur dhe mami më qërton për këtë. Ta mamë si mami, edhe mami këshu më tha. Biles ku po vini, rrugës më tha. Romina, ti do më detyrosh sa të bërë kriminele, më tha. Do të mbyll më dhonë, tha, kur të bësh detyra, e do të lëta 2 orë aty. Dhe shikon sa prindë shenë ta. Në fakt, për të njëjtën temë është interesuar përsëri Ana. Ti ta ndjekim. Kur duam të merremi në shtëpi me detyrat apo me diçka tjetër, dëgjojm prindrit që përsëritin si refren mbyll televizorin. Shifet apo jo? Është fakt. Po mami dhe babi të lënë që ti të shofësh televizor, domethënë atyre u pëlqen që ti të shofësh televizor? Pa. Po mbasi mbaron programi, ti bisedon me mamin dhe me babin për rreth ti? Në një. Sa orë në ditë shef televizor? Në fakt jo dhe aq shumë, sepse studioj, bie 2 orë, 3 orë në ditë. 2 orë, 3 orë televizor në ditë? Po prindrit janë dakord që ti shef kaq shumë televizor? Në fakt, ato mbasi të mbaroj mësimin, mbasi studioj, të tëra mund të shikoj një orë. Pra është një kohë e lirë? Po. Dhe kjo është mënyra më e mirë që ti e kalon kohën? Edhe duke lexuar më pëlqen. Çfarë programesh të pëlqen më shumë? Më pëlqen filmat multiplikativ. Dhe gjë dhe emisionet tuaja më pëlqen shumë. Faleminderit. Dhe në përgjithësi çfarë prodhimesh për aferoni, ato shqiptare apo të huaja? Pra, filma shqiptare apo të huaj? Të gjitha më pëlqen shumë, sepse janë shumë të bukur.
Po shoqja, shef televizor? Po, edhe unë shikoj. Sa orë në ditë? Ja 2-3 orë, sepse edhe mua më shumë herë më kundërshtojnë dhe prindrit më thonë s'kem mbaruar detyrat. Në çfarë orësh? Urdhë? Në çfarë orësh e shikonin pasi keni mbaruar mësimet? Më shumë më lënë sa për sa vi nga shkolla, kur më lë të bëj pak pushim, atëherë sepse atëherë shikoj televizor sepse jam shumë e zënë edhe me detyrat. Të pëlqen të shohësh? Pëlqen shumë. Në përgjithësi çfarë filmash të pëlqejnë? Ato, të më thënë, flasim këtu për filma me kartona, shqiptare apo të huaj? Më pëlqen më shumë shqiptare. Të gjithë thonë se shohim televizor vetëm 2-3 orë në ditë, por prapa kameras ata numërojnë më shumë. Megjithatë, mund të themi se orët e gjata të studimit dhe kurset e shumta jashtëshkollore kanë ulur orët e televizorit. Është më mirë apo më keq? Për këtë në fakt do të na duhet një tjetër kronik. Duket sikur Ana ka qenë gazetarja vetë në emisionin të sotëm. Por nuk është e vërtetë. Tani radhën e ka Toni. Toni ndodhet në ambientet e qendrës ndërkombëtare të kulturës, ku që nga dita e hënë ka filluar konkurimi i teatrove të fëmijëve të kopshteve të kryeqytetit. Fëmijët janë impenjuar shumë në këtë garë dhe me të vërtet që kishin sjellë shfaqje shumë të bukura. Toni ka intervistuar shokët e kopshtit të tij pasi ata kishin mbaruar shfaqjen e tyre. Sot këtu është bërë një spektakël për fëmijët e vegjël. Kishe emocion e ti? Ja. Qa në ishë? Unë isha në rollin e padhajit. Negur! Negur! Kjo është ishë? Në sa gardelina. Qa? I bravo! Sot këtu të palati piramidë. Sot këtu të piramida bët një konkurs. Unë kam rolin e ketrit. Po këto, kushtë t'i ka të bërë? Këta mi kam bërë zyshat. Sot është dita fundit e konkurimit, nga do të saktohen edhe fituesit. Do të ketë çmime për aktorin dhe aktoren më të mirë, regjin më të mirë, e të tjera. Piramida, ke qenë ndonjëherë në fshat? Unë kam qenë në fshat, po thuaj se çdo vit. Në çfarë fshati? Në Tre Vllazër dhe në Smoktin. Nga i bjen këto? Manuel, po më çudit, ti je në klasën 7, me qëtë ato po ta them, bjen në Vla, në jug të Shqipërisë. Po ti ke qenë njëherë në fshat? Unë nuk kam qenë asnjëherë në fshat. Për mua dhe për të gjithë ju që nuk dini se ç'është fshati, jeta do t'ju flas për Shonkollin, një fshat i rrethit të Lezhës. Ky është fshati Shonkoll. Kjo është shkolla e fshatit ku sapo kam mbaruar mësimi. Përpara si të mësoja diçka për fshatin, Matilda mu lutë të më thoshte diçka për shkollën e saj. Matilden e cila ka dëshirë të flasë për shkollën e saj. Unë dë them se shkolla ime është shumë e bukur, e ka punuar kisha, na ka ndihmuar shumë kisha, edhe të gjithë bankat i kemi të bukura, tabela, gjithë i kemi të bukura. Si e kaloni kohën e lirë? Ne e kohën e lirë e kalojmë shumë e mirë. Unë dua që të kemë park lodrash dhe dua që të kemë një kinema që të luajnë të gjithë fëmijët dhe shumë gjërat të tjerë. Ajo që shqetëson bashkë moshatarët e mi këtu, është mungesa e shishëve argëtuese. Kjo është e vetme me fush ku djemët luajnë futbol. Edhe këtë fush e ka reguluar kisha, ashtu si dhe shkollën. Ku e kalon e kohën e lirë? Kohën e lirë e kalojmë duke luaj të futbol me shokët. Vetëm këto? Po. Si e keni emë? Alfons. Ku e kalon e kohën e lirë? Në kohën e lirë e kalojmë të këshkollë, emë në vitën e dytë. Kalojmë në fush të dhe të luaj të me shokë. Vetëm këto? Këto shkojmë në Lezhë, të parë për lojnë. Në këto në Shënkollë do të kemi një park lojash edhe nuk mund të marrë mundimin të shkoj diku në larg, për shembull në Lezhë ose
jo vetëm këtu të dalim në fushë të luajmë. Të dalim të luajmë kompjuter në lërë, dalim të kemi edhe këtu në shënkoll, diçka. Astrida më dija. Ku e kalomi kohën e lirë? Kohën e lirë kalëm këtu në fushë, duke luajtur volejboll. Pësine. Vetëm këtu? Po. Kënaqur. Jeni të kënaqur? Jo. Du të kemi një park lojash, të luajmë, të aktivizohemi. Si e keni jemi? Alfred Marku. Ku e kaloni kohën e lirë? Të fusha, merremi me mësimet, kështu. Vetëm kaq? Jo, ne jemi të kënaqur me kohën e lirë, sepse ne kemi asnjë kinema këtu. Nuk jemi të kënaqur se këtu se aktivizohemi dot. Unë quëm në Artur, ku dëshirat tona që kemi, dojnë të kemi një kinema, park lodrash, të lozim dhe të aktivizohem. Ka që isha. Shëtitëm akoma në përshënkoll, duke dëgjuar Jolandën, Matildën, por edhe Bertin e vogël, që spushonin duke folur për fshatin e tyre. Shtëpi e fshatarve, disa të rindërtuara, disa jo, tregojnë që puna kryesore e njerëzve këtu është përgjësia, oborët e shtëpive e tregojnë shumë qartë këtë. Të vegjëlit kënaqen duke luajtur në oborë, por, si që më thotë, Jolanda dhe Matilda, më të rriturit e ndjenë mungesën e argëtimit. Pulat, zojqët, lopa e të tjerë janë miqtë më të dashur të fëmijëve. Por ata duan dhe kinema, dhe lodra, dhe koncerte e të tjera. Këtu jemi në oborin e kishës, se qëfar në këtu bëhen shumë argëtime, për unë doja drejtoj mikrofonin englantin. Këtu në kishë bëhen shumë aktivitete, mësojnë, anglisht, italisht, argëtohen, bëhen shumë koncerte, shumë gjarat bukura. Këtu organizohen aktivitete, por si organizohen ato? Në basi marohet studimi në studio, dalin edhe luajnë volleyball këtu të fusha, luajnë basketball, football, qëfar si t'ju përshtatën më shumë fëmijëve. Por qoftë se unë i pyes miqtë e mi, a e lë në fshatin e tyre ato asë që e mendojnë ata. Për to fshati tyre është më i bukuri, me gjithë se shpesh është edhe pa drita. Në stadion të Emanuel, ke që në stadion për të parë ndeshën e futbol. Dua të them të dashumi, se në unë këtu dhe foltroq, sot kemi Enin Basirin. Unë them se ju, prindri tuaj akoma dhe më shumë, duhet a njëhni, apo jo. Sidomos, fëmijët që janë të interesuar për lajmet edhe që kanë filluar të vinë me letra, me kronikat e tyre të para, edhe këtu në troq. Eni Basili, gazetarja e lajmeve që është sot këtu me ne dhe unë pa tjetër dhe falenderoj për ardhjen. Dhe që duhet bëj një pyetje që ka pikërisht lidhje me emisionin e fëmijëve për lajme. Si ju duket juve kjo ideja e një gazetari të ri, do të thënë, duke pasur parasysh të vërtetën që ka Romina, që lajmet janë të vështira, sa mund të përballojë një fëmijë dhe sa jo? Si mund të ndjehet një fëmijë në këtë rol? Këtë nuk mund ta them, sepse ata kanë disa emisione që tregojnë se si ndjehen, do të thënë ndjehen mirë, sigurisht të lodhen.
edhe pse përgatitet një afër për këtë emision. Unë mendoj se është një iniciativë e guximshme, pasi Romina kishte drejt, lajmet janë të lodhshme, por aq më shumë është e lodhshme dhe e vështirë të plasësh troç, siç keni marrë përsipër ta bëni juve. Mirë që janë këtu, Jeta dhe Romina do kenë patjetër pyetje për të bërë. Jeta, ti e ke parë ndonjë Renin në lajme? Po, unë e kam parë, është shumë simpatike. Po do bësh ndonjë pyetje ti? Po, unë desha të bëj një pyetje. Ke dashur që e vogël të bësh gazetare apo si të ka ardhur në mendje? Jam ka ardhur më vonë në mendje. Kur jam qenë vogël nuk kam dashur të bëj gazetare, nuk e mendoja fare. Doja të bëhesha doktoreshe, të shërojë gjithë smurët. Unë mendoja që do të shërojë. Si jeta jonë? Por, e kam menduar më vonë, ka qenë rastësia që më ka sjellë të bëjmë gazetare. Unë do t'ja t'ju pyesja, ju kemi parë për herë në lajme dhe jepni lajme të mbas ditës. Dhe është qef të dalësh në televizor dhe të shojnë të gjithë. Por, është besoj se edhe për ju është pak e vështirë, e lodhshme. Sigurisht është e lodhshme, është e lodhshme sepse ne në ndryshim nga juve nuk e kemi njerë një javë, kemi për ditë. Pasaj edhe ne kemi marrë përsi për që gjërat shpesherë të themi troqë, edhe pse kjo nuk ndodhë gjithmonë, me gjithatë ne mundohemi që ti themi troqë. Pasaj është e vështirë, është të situatë ti, sepse është për ditë. Dhe juve jemi të regjistruar, ne jemi direkt. Gjatë të karierës uaj, keni patur lapsusa? Nga pa të me të Romina, si lapsusa është një fjallë shumë teknika, më kupton? Që ta themi edhe për fëmijët e tjerë që në ndjeki. Gafa. Pikërisht edhe për faktin sepse ne transmetimin tonë kemi direkt dhe jo të regjistruar, ne bëjmë lapsuse dhe nuk mundemi të korrigjojmë siç mundeni ta bëni juve. Megjithatë ato kalojnë me pak buzëqeshje ndonjëherë. Unë ju kam parë për herë në darkë, pasi prindrit e mi ndjekin lajmet, dhe ju kam parë për herë me veshje të ndryshme. Ju ku e gjeni këto rroba për herë? Pasi është pak e vështirë të gjesh çdo ditë në javë rroba të ndryshme. Edhe kjo është e vërtet që është e vështirë, por nuk i ndrojmë kaq shpesh. Mundohemi ndonjëherë, po. Dhe për shembull që televizionin deri tani nuk më ka zgjidhur këtë problem. Atëherë unë zbëm gazetare. Ku dëgjojmë që ato rroba? Dhe sa të bësh gazetare, do të zgjidh televizionin. Si do ta bëj lajm sa më mirë? Një lajm sa më mirë, që të bëhet një lajm i mirë, ka shumë e shumë parametra të shkruara në leksione, në libra, etj. Po, unë do të them... Fani, po, unë më dojtë mos flisim e ka shumë fjallë të mëdhaja, pasi fëmijës, bota e fëmijëve, nuk i arrin ti konceptoj, nuk arrin ti ka ti do të këto fjallë të kuptoj. Qëfar fjallë në kuptoj e ti? Në fakt, ishe përgjithsisht fjallët që the, kështu që më ndoj që të flasësh, trotë fare. Më trotë se ka që të herë, Romina, me që ti nuk e kuptove, unë po e them dhe njerë. Që të bësh një lajm të mirë, është diçka e vështirë. Dhe për këtë janë shkruar shumë e shumë libra, shumë e shumë leksione për gazetarinë. Por unë do ju thoja të gjërat vogla që juve që tani nuk do ju dueshin të gjitha këto. Që lajmi të jetë i mirë, duhet të jetë në rrath të parë i vërtet. Në rrath të dytë, duhet të jetë i shpejt. Pra në qofë se ndodhë një gjë, duhet të jesh i pari që e thua, sepse në qofë se dikush tjetër e thotë për para teje. Atëherë nuk quhet lajm. Unë thamë të falenderojmë edhe njëherë Reni Vasilin që ishte sot me ne, që me sa di unë është edhe hera e parë që është një emision fëmijësh, apo jo. Por të bëjmë një ftesë të hapur për herët e tjera kur do kemi probleme, gjëra mund të... Shumë falenderit që ishi këtu sot me ne. Falenderit. Në kolon zhjem tanë, kemi patur bilës të ftuar dhe gazetaren e lajme dhe për të rritur, Reni Vasilin. Dhe që ta dini unë ishte vejhjëll, këtu kur mbaron një emision troq,